infektolog dhe ju nuk e keni për herë të parë që merreni me situata të tilla dhe në nivel profesional apo jo, pasi ju jeni marrë me zikën, pas CV-n tuaj keni qenë konsulent në organizatën botërore të shëndetësisë për virusin HIV. Besoj që kjo nuk është një përvojë e re për ju. Thank you very much for the invitation. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit për mundësinë që më jepni që t'ju shpjegoj shqiptarëve se cilat janë rreziqet e vërteta dhe kërcënimet e vërteta të kësaj sëmundjeje. Sigurisht që nuk është hera e parë që përballem me epidemi. Doja ta nisja, me siguri jeni ndeshur me hyrjen në televizion, të gjithë punonjësit e televizionit tu janë të pajisur tash me urdhër të administratës, sigurisht me doreza dhe me maska, por ju sa hyn bëhet një vërejtje të parë për maskat. Po, e vura re kur hyra në godinë dhe duhet të them se u habita. Këto masa nuk përshkruhen nga autoritetet shëndetësore dhe as nuk rekomandohen nga OBSH-ja. Dua të theksoj me qenë se njerëzit janë duke mbajtur maska, mund të mendojnë se ndihen të sigurt, por në fakt është e kundërta. Maska duhet të përdoren nga persona të cilët kanë simptoma të sëmundjeve respiratore. Maskat duhet të mbahen prej personelit shëndetësor si infermierët, mjekët. Duhet të përdoren nga oficerët e policisë në aeroporte dhe në pykat e kalimit kufitar, por jo nga njerëzit që punojnë në një godinë të tillë apo njerëzit në rrugë. Përsa i përket dorashkave, është edhe më qesharake, sepse po shihoj kameramanin me dorashka dhe ndoshta ai me ato dorashka më pas do të prek hundën apo syrin dhe ndërkohë kjo kamera më parë mund të ketë qenë e prekur nga persona të tjerë me duar të pa dorashka. Doktor Gonzales, pak ditë para temi zyrtarizimit të infektuarve të parë me koronavirus në Shqipëri, ju kam ndjekur në një konferencë për shtyp, besoj sa po ishit kthyer në Shqipëri pak ditë më parë dhe pa të deklaruar se OBSH-ja dhe ju personalisht nuk ishte akoma një shpjegim se përse në Shqipëri në ato ditë të fillim të marsit nuk ishte ende të prekur nga COVID-19. A keni një shpjegim sot? I also saw that, that headline on a newspaper. Unë madje e pash edhe këtë titull në gazetë, por nuk e kam thënë kështu, nuk jam shprehur kështu. Në qoftë se më pyesni se pse nuk kishte raste në Shqipëri, nuk mund të jepja dot një shpjegim. Mund të supozoja se dikush me infeksion ishte në qarkullim, por nuk ishte identifikuar ende dhe kjo është më se normale, nuk është për tu habitur. Kemi parë evoluimin e përhapjes së sëmundjes në mbar Evropën dhe kemi parë se si vendet e Ballkanit Perëndimor kanë qenë vendet e fundit në Ballkan që kanë identifikuar personat e infektuar. I fundit u identifikuar në Maltëzi. Kemi vërejtur pra se si vendet po jashtojnë pacientët kësaj listës së gjatë. Përse rastet e para nuk u identifikuan në vend, sepse ndoshta numri tyre ishte i ulët dhe ende vazhdojmë të kemi fatmirësisht një numër të ulët të prekurish. Në të ardhmen ky numër mund të rritet, por ky është evoluimi më se normal që e kemi vërejtur në të gjitha vendet e Evropës ku ka pasur epidemi. Një shpërthim aktiv. Ju përmendët që në fakt ky është një fenomen, pra i rasteve të zbuluara pak dhe me vonesë në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Ju përmendët Malinezi, po mund të shtoj këtu Maqedoninë, por padyshim mund të shtoj dhe Kosovën, ku me sa di, unë akoma nuk ka një rast temit të infektuarit zyrtarisht. Por edhe vendet tjera si Serbia kanë patur të paktën raste shumë pakta për të njoftuar. Nga ana tjetër, doktor Gonzales, të gjitha këto vende që ju përmendët, edhe ato tjera që përmenda unë, janë vende ku le të themi sistemet shëndetësore nuk janë temi më të mirat në botë. Nuk janë sisteme shëndetësore as i Shqipërisë, as i Malezi, as i Kosovës, as i Maqedonisë, ndoshta as i Serbisë, sistemet shëndetësore më të mira në botë. Dhe sigurisht dilema që kemi të gjithë ne, si shtetas të këtij vendi, është se mos vallë kjo vjen jo sepse nuk ka të infektuar, po sepse sistemi nuk është i tillë që ti identifikojë ato në kohën e dur.
But in case of North Macedonia, they have identified cases. Në rastin e Maqedonisë së Veriut kanë identifikuar rastën Kosovo dhe ende no cases. kemi Kosovën pas një rast dhe Malizi The first case in ku tani u identifikua rasti i parë dhe janë duke hetuar për raste të tjera. We are saying that health systems are Po shohim se ju thatë se këto sisteme nuk janë më të përgatiturit në Evropë, por ka dallime midis sistemeve të ndryshme shëndetësore, dallime mjaft të mëdha. Ka vende me sisteme shëndetësore të forta, sikurse është Italia, që kishte një sistem të fortë shëndetësor, dhe kemi këtë situatë që kemi. Më tepër se një raste, një sistem i fortë shëndetësor nuk do të thotë që ecën paralelisht me numrin e rasteve të identifikuara. Më tepër lidhet me kapacitetin për t'ju përgjigjur shprehjes së sëmundjes. Mund të them që Shqipëria, por edhe vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor kanë kapacitetin për të identifikuar rastet dhe për të ngritur sistemin e survejancës dhe kanë një sistem survejance të fortë. Ne kemi bashkëpunuar me qeveritë e shteteve të ndryshme dhe e dim se kapacitetet e survejancës dhe të identifikimit të rasteve janë të forta. Nuk mendoj që ka mungesë transparence dhe nuk mendoj që ka mungesë kapacitetesh në identifikimin e rasteve, sepse e kemi parë në orët e fundet që rastet janë identifikuar saktësisht dhe janë adresuar saktësisht. Ne përpiqemi që të shkëputemi nga teoritë komplotiste, nga lajmet e rreme, nga interpretimet e lehta. E dim që ka pak raste në disa vende dhe këto vende fatkeqësisht do të kenë një numër më të rritur të rasteve, por identifikimi i tyre nuk është nuk mund të paralelizohet me idenë se këto vende kanë sisteme të dobta. Doktor Gonzales, mund t'ju jap një shembull. Shohim vende në botë me sisteme të dobta shëndetësore, madje edhe vende të cilat kanë identifikuar shumë pak raste, por kjo nuk do të thotë se ato nuk dinë të identifikojnë rastet, por thjesht se dinamika e përhapjes së rasteve është ndryshme. Po, si mund të jetë një dinamike ndryshme e rastesh në Malin e Zi apo në Shqipëri, të cilat janë dy vende që jo vetëm kanë afëri gjeografike me Italinë, por janë praktikisht protektorate kulturore të Italisë. Pra, vende si Shqipëria dhe si Mali i Zi, ne praktikisht jo vetëm që kemi lidhje dhe kontakte të jashtëzakonshme, kemi fizike me Italinë, le të themi para pezullimit fluturimeve çdo javë nga Shqipëria shkonin e vinin mbi 12.000 pasagjerë vetëm nga linjat ajrore dhe ju flas me garanci absolute që njëjta gjë vlen dhe për Malin e Zi, dhe Mali i Zi është një vend që ka lidhje shumë të forta me Italinë. Si ka mundësi që mund të ketë një temi fluks të ndryshëm të përhapjes smundjes nga Italia në krahasuar me Malin e Zi dhe me Shqipërinë, që janë dhe fshin gjeografik me të? Duhet që gjërat i shikojmë jo vetëm si një foto statike, por duhet t'i analizojmë pas një muaji kur dinamika të jetë evoluar dhe të shohim se çfarë është duke ndodhur nëpër vende. Po nisim nga e njëjta bazë reference. Kemi sisteme shëndetësore të ngjashme në Shqipëri dhe në Malë të Zi, po nisim me një bazë reference të ngjashmërive dhe në drejtim të marrëdhënies dhe të shkëmbimit të njerëzve me Italinë. Epidemia a do të sillet dhe do të ketë njëjtën sjellje? Absolutisht jo, sepse kjo varet nga numri i personave të infektuar që kanë lëvizur nga njëri vend tek tjetri dhe rastësia që këta persona mund të kenë pasur kontakt me persona të tjerë brenda vendit. Pra, ne përpiqemi që ta analizojmë, mirë, por nuk mund të analizohet gjithçka brenda një jave, sepse nëse analizon kështu, analiza jote do të jetë e gabuar. Duhet të presësh një farë kohë që të shikosh dinamikën e sëmundjes, të shikosh nëse kjo dinamikë do jetë e njëjtë në Malë të Zi edhe në Shqipëri. Duhet të presim derisa të kalojë një periudhë kohe dhe të shikojmë si ecën. Doktor Gonzales, ju deklaruat që për fat keq numrat e të infektuarve do të shtohen, sepse kjo është dhe dinamika e smundjes. Edhe kryeministri Rama deklaroi sot se nuk do të ketë 10, 20 apo 30 apo 40,
por do të ketë shumë më tepër se sa kaq të infektuar me COVID-19. A ka Organizata Botërore e Shëndetësisë një algoritëm që të përcaktoj parafërsisht se sa lart mund të shkojë numri të infektuarve në Shqipëri? This is absolutely possible. Kjo është nëse e mundshme dhe mund t'ja u shpjegoj sepse. Mund të shpjegojmë se si do të sillet epidemia në një situatë mos e të natyrshme, duke pasur popullsinë dhe virusin. Por pastaj janë edhe masat mbrojtëse të qeverisë. Dhe pikërisht në këtë po shohim, kemi kapacitetet për të ndërhyrë në këtë stad të sëmundjes. Në qoftë se nuk merr asnjë masë, gradualisht mund të parashikosh se çfarë mund të ndodhë. Me rritjen e numrit të personave të prekur nga ky virus dhe transmetimit të tij në 2 apo në 2.5 persona, që është një numër i lartë, në kushte kur nuk ka asnjë masë mbrojtëse deri në 60% e popullsisë mund të infektohet. Por pikërisht për këtë qeveria që të ndërmarrë masa mbrojtëse, të sigurojë dhe OBSH-ja mjetet e duhura për të ndërprerur përhapjen. Numri përfundimtar do të varet me patjetër nga intensiteti i masave të qeverisë dhe më e rëndësishme është mënyra se si njerëzit do të sillen dhe do të veprojnë sipas udhëzimeve të qeverisë. Për shembull, përdorimi i maskave kur ato nuk përshkruhen që duhet të përdoren është e gabuar. Njerëzit duhet të bëjnë pikërisht atë që këshillohen të bëhen. Unë dua të theksoj se kjo është diçka të rëndësishme e re dhe ne po mësojmë nga dita në ditë mënyrën se si sillet ky virus. Sepse nuk është e vërtetë që virusi sillet njësoj si SARS-i apo si MERS-i, nuk është pak e vërtetë. Ka ngjashmëri me SARS-in, ka disa ngjashmëri me viruset e gripit, por ne jemi duke mësuar dhe kemi nevojë të mësojmë më tepër se sa zgjat periudha e infeksionit, se cilat janë kushtet që favorizojnë këtë transmetim. Ato pak gjëra që dimë janë se si mund të parandalohet, se si mund të ndalohet dhe masat që janë marrë deri tani janë masat të efektshme, të tilla si njerëzit mos takohen për dorë dhe të mbajnë një lloj distance nga njëri tjetri. Këto janë elemente thelbësore. Pra, nuk duhet të takohen me dorë, të përqafohen, të shmanget të ndenjurit e shumë personave brenda një ambienti të mbyllur dhe këto me sigurisht të ta ndihmonte për ta frenuar. Në fakt, ajo që thatë ju është pak e frikshme kur folet për algoritmin. Unë kam lexuar edhe një studim edhe të mbështetur nga Universiteti Hopkins. Në fakt, ka edhe një grafik që ata e kanë temi publikuar që tregon pikërisht faktin që ky virus prapet në një mënyrë të shpejtë dhe le themi nëse grada e vdekshmërisë tij është nga virusi është një gjë, ka edhe një numër tjetër fatalitetesh që ky virus mund të shkaktoj për shkak të përmbytjes së sistemit me pacient. Pra, ky është